e shoh një akt shumë normal dhe të mirëpritur dhe të respektuar të vetë mënyrë si funksionon demokracia. Dhe akti i dorëheqjes më vjen shpesh na ka munguar në kulturën tonë dhe në sjelljen tonë demokratike të politikanëve në vite. Sepse kur për një individ në çdo pozicioni angazhimi qoftë, krijohen rrethana qoftë politike, qoftë profesionale, qoftë personale, të papërputhshme me atë lloj pozicioni që dhe detyre që ka, sigurisht që është më mirë të largohet. Të rrihet, po, e kuptoj. Sepse vendi spetet boshër, jemi të sigurt për këtë, plotësohet shumë shpejt madje. Dhe në politik një nga thënjet po po kanë filluar e famshme është mos e lë vendin bosh sepse ta zënë shumë shpejt. Kështu që janë të dy anët e gjës. Dhe pa diskutim dhe situata politike për këdo që është brenda politikës qendrore të PD-s sot, nuk është as pak e paqt, nuk është as pak normale. Me të gjithë kemi pranuar dhe besoj se bijem dhe akord që PD-ja është në krizë, brendshme, në krizë funksionimit të saj, dhe aty brenda, se ne mund të komentojmë pjesën që shohim. Patjetër. Ne nuk besoj se a vlen që të hamancojmë për atë pjesën që nuk shohim. Zonja Duma, sigurisht si politikane, ka marrë vendimin e saj, që ajo e di shumë më mirë, po nga ajo që ne dëgjuam, mos nuk më tingëllon mirë vetëm një mënyrë shprehje partia ime. Mos unë s'jam fare dakord që në termë, sepse unë në gjithë angazhimin tim politik e kam parë gjithmonë partinë si partia jonë, dhe kështu e shoh. Me gjitha të, se cili ka këndvështrimin e vetë, kështu që në këto kontekst besoj se edhe situata politike... Një detaj që mund të jetën edhe në basën e emocione si për, naturisht. Ndo shta.